Kërkesa e shtuar për fuqi punëtore nga biznesi dhe orientimi i qytetit të Vlorës drejt turizmit ka bërë që shërbimi profesional të përshtatet tregut dhe të shtoj kurset në ato zanate që mungojnë. Kuzhinier, pasticier, shërbim hotelerie dhe restoranti, shërbime estetike, elektricis, hidraulik, janë ndër kurset më të ndjekura të cilat ofrohen në qendrën e formimit profesional në Vlorë. Aktualisht në qendrën tonë janë duke zhvilluar kurset e kuzhinës, pasticieri, pizzajol, dhe kurse të tjera si elektrikë, hidraulik, saldim dhe të fushës estetikës parokeriste dhe të tjera. Ndërko kemi disa kursante kemi dhe në praktika mësimore, në bisneset ndryshme qytet, në bare e restorante. Aftësimi kryesisht i moshave të mesme, përgatitja për të nxjerrë në tregun e punës, jo vetëm të rinjt, por edhe moshat e mesme po shihet si prioritet, kurset do të qëndrojnë të hapura edhe gjatë muajve të verës. Ne jemi duke organizuar dhe përpjekur që në qendrën tonë të hapet edhe kursi menaxhim hotelit, të ketë kurs për recepcion, të ketë kurs për pritjen e hotelierisë, sepse janë kërkesa të cilat i dikton tregu, sektori turizmit dhe kemi kërkesa në bashkëpunim dhe me operatorët ndryshëm turistik. Bashkëpunimi me zyrën e punës për të aftësuar punë kërkuesit dhe sigurimin e punësimit më pas janë një prioritet sfidues i qendrës së formimit profesional në qytetin bregdetar.